rrugën dhe më paty, udhëtari vetëm të natë, urën bindje një demia, në ko i humbur pa fat. Anije e shtrum bitalk, ky shpirti im largohet, ngarkuar dhimbje dhe mal, një zemër tek lëpas. Jela frimarin tënë dhe pranë, dy buza ambëllu shkrinë, bytur në andra s'folla më, valduam e shtur të dy, kaq pranë, jarum të rriti s'paledo, i fale zemrës ndjenja dhe loh, i fale bimbjes dashuri, ti dritë qelore ku je kuri. Pra ti më fto në valzim, me sëndra shklos ky shpirti, e ti largohesh pa mbari. Dhe pas do gjëndaloj, pa frimrash në mendime, por se kjo zemër përse, u bëco për thërime, në sheku ju coptua, në mira ndërime, shpesh bire shëtis ndër, e bëhem me të go. Gjithmon me ndive shvjene leda to, e hana ambën diqo, me s'fyre shluhem të që por të shuroj. Gjithmon jarum të rritis fale do, i fale zemës njënja të lo. Në studio në kemi vetëm Artidin, por kemi edhe mikun e ti, Domenico di Quirico. Si. Mirëse erdhët në Orkidea. Dhe po flisim pak më parë. Artid, sa vjet ka, kur është bërë ky videoklip? Videoklipi është realizuar në vitin 2007. Dhe nuk është gjiruar në Shqipëri, është gjiruar në Itali? Është gjiruar në Itali, në zonën ku ne jetojmë, përgjithsisht, midis Fermos edhe Porto San Giorgio. Dhe është një videoklip, në fakt, i realizuar në formën e filmit, është një film i shkurtër, me ngjarje, me fabul, me shumë personazhe. Zgjodhet ishte kështu? E kemi realizuar me një artist shqiptar tjetër, që është regjizori Adriatik Bërdaku, i cili jeton prej vitesh edhe ai në Itali, në Ancona, me prezencën e Timeti. Po, të do të flasim edhe për të. Ishte edhe babai prezent në xhirime. Aktorët u morën nga jeta, ata meshkujt shqiptar që janë aty, do ato të fortët, tutorët, janë dikush bën muratorin, dikush bën, po hynë me kaq vërtetësi në video sa janë shumë të besueshëm. Janë shumë më shpesh, dhe ndoshta babai yt mund të ta konfirmoj këtë gjë, që aktorët ndonjëherë janë më të vështirë se sa ata që janë, sidomos për kur janë momente që duhet luajnë vetveten, ata që vijnë nga jeta. Mirë se erdhën në Shqipëri një herë. Sepse për ata që nuk e din, Artidi jeton midis Italisë dhe Shqipërisë me muzikën, artin e ti ndoshtë edhe ndonjëherë dhe me mallin që e merr për Shqipëri. Dhe faktikisht është realizuar një videoklip në Itali, prandaj e nisa në fakt nga videoklipi, po për një temë shumë të prekshme dhe shumë të dhimbshme shqiptare. Unë e kam parë videoklipin dhe të përgëzoj.
nuk s'në s'kemi patur rastin, më në fund të u takuam pas kaq vitesh edhe personalisht edhe pse në studio. Artit, të përfshijmë edhe mikun tënd, të miku yt është dhe miku ynë, ne kemi këto traditat. Jeni bashkë në këtë ardhje të fundit dhe pastaj do ta nisim pak nga pak, si mbritim deri këtu, me ardhjet e tua të shpeshta, që tani janë rralluar në fakt ardhjet e tua në Shqipëri, nëse unë jam e saktë. I janë rralluar pak sa, po unë urojt këtë shkuar mbare mirë dhe në Itali ku je. Jeni së bashku tani në Shqipëri? Jemi së bashku rastësisht. Domenico është miku im në Itali, sepse si e të dy fëmit në shkollë të baletit të Tek Lola. Ka një vajzë të vogël 9 vjeçe dhe një djalë që ndoqi gjurmët e vajzës time. Në sensin, sa po fitoj një burë studimi në Rotterdam, në Akademin Mbretërore të Artit, në Kodarc. Ku Alina është tashmë prej 2 vjetësh që studion. Kështu që në lidhën rrugët në shumë drejtime, për më tepër që Domenico është edhe muzikant, është kitarist. E do të interpretojnë dhe të luani bashkë. Për kënaqësinë tonë sonte, unë ja u kam kërkuar që para se të fillonte ky bashkëbisedim, por do të keni një aktivitet së bashku në Shqipëri, o vetëm ti? Luajmë së bashku, jemi të ftuar në Villa Aeroport në Rinas, ku do të performojmë në një ambient që për të parë njohim. Ah, dhe këtë vjen mirë. Domenico, ke ardhur që më falë, unë do të flasë shqip. Lutem. Që prej pak ditë është, është pyetje klishe, por... Si, si e në Albania dhe po si impresione që... Ho avuto un'impressione molto positiva di questo paese, un paese in crescita, e verrà sicuramente, arriverà agli apici europei, diciamo, nel giro di 5-6 anni. Kam ardhur në Shqipëri, thotë, dhe gjen një vend që është në rritje sipër, e mendoj që pas disa vitesh do të jetë një pikë kulminante që do ketë shumë ndryshim akoma. Dhe unë besoj dhe shpresoj. Artit, Joe, Artit, Faith. Pra ta që nuk e din, natyrisht që kjo e më të Joe nuk mundet të ekzistonte në kohën kur ne ishim student ose ti bëj ekzibicionet e tua mbi pianoforte. Si erdi Joe, amerikan, Artid, se e kemi Artidi dhe jo Ardit, e pastaj Fedo, është bëjemër Arti, tani më. Duket si amerikanat, po në fakt është një gjë humane. Një gjë humane, sepse në moshën 18 vjeqë unë humba një mikun tim, dëmënë, që kësha më shumë se vla, më shumë se... Dëmënë, ne e kemi shqiptarët atë, që kur themi një miku mik, është më shumë se çdo gjë tjetër. Dëmënë, i beson qëfar do dojgje mikut. Ishim miqë aventurash, shkone mas vajzave të baletit, a ishe dashurër me një balerinë, unë isha i dashurër me balerinë në tjetër, që ishte Lola. Sot bashkëshortja, me gjithse, kur i thasht, të dua isha vetëm 5 vjeç, në kopësht, i thash do të martoj dhe mbajta fjallin. Po, këmi këtë unë më humba, që është Gjovalin Stamolla, e për të kujtuar Gjovën, unë vendosa që të quajmë Gjo. Natyrisht nuk vura shqiptimin G-H-O, Gjo, sepse në vëndin ku jetoj, do të kishe shumë vërshirë si do thonin këso. Pra ndaj zgjodha që të vjeshtë, Gjoe, në Amerikanë, përro që letëzohet, nga të gjithë letëzohet Gjo. Gjo, në të gjitha gjuhët. Dhe është kjo është motiv shumë i bukur dhe mua më vjenë mirë që shpjegove ose rishpjegove në Orkidea, të pakton për të... Nuk në intereson shumë dhe nuk besoj se të intereson asë ty, po ka njërës i paraqykojnë edhe i përqenë të snobojnë do njërë dhe zgjedit e tjerve pa ditur, dhe ne këte e kemi zakon, por do t'ishte mirë që të mendojesh në dyrët, përsa motivi është shumë i bukur, shumë njërzor, edhe shumë shpirtror. Të mendojnë në dyrët për para se të snobojnë, edhe pse nuk e di nëse do t'hynë të kjo në ndjesit e tua, në raportet e tua, kam përshtypjen që jo. Artit, nisem jetën në Shqipëri, studion, akademi, muzikant, familje e artistësht, rri bashkohesh me një artiste, pra unë e di që që ti je i rrethuar nga shumë zhanre artistike. A mundemi të kalojmë pak tek pjesa e Italisë, sepse Domenico thotë që Shqipëria i pëlqen, po nuk e di nëse ka qenë njëta gjë për ty ditët e para, periudhën e parë të shkuarjes në Itali. Shpresoj të ketë qenë kështu. Ka qenë një aventurë. Ka qenë një aventurë që përfundoj e mirë.
ishte një aventurë që nga ditët e para se në atë kohë që unë vendosa, domethënë vendosëm bashkërisht me Lolën, se Lola ishte edhe 7 zan, ishte në muajin e 7 me Alinën në bark. Vendosëm të provojmë. Ishte periudha e viteve 90 kur për vetëm 2 javë u hoqën garancitë. Nuk kishte më nevojë për garanci për të vajtur jashtë shtetit. Në atë kohë shitëm, mbaj mend, gjitha mobiljet e gjërat e tjera që kishim në shtëpi për të bler 2 bileta avioni. E u nisëm nga Tirana për në Rom. Kur zbrita në Rom i thash Lolës, "Më picko." "Ta pse?" i thash, "Më picko," i thash, "Nuk e besoj që kam jam në Fiumicino, jam duke shkuar drejt Romës." Dhe po neve ishte ëndër e ndaluar. Unë fitova 2 bursa studimi, një në Paris e një në Rom gjatë kohës regjimit. Të dyja mu anulluan, sepse kisha 2 halla në Itali, kështu që isha me rreth kuq. Të rrinja në vëndin ku ishte ëndër, se Italia... Themi, ka qënë, se edhe atje gjithë gjë ka ndryshuar tashma. Ka qënë djepi i linjes së të gjithë arteve, që nga piktura, skulptura, edhe arti i baletit ka lindur në Itali, nga Çeketi në Civitanova. Nga Çeketi u transportua në Rusi, që aty pastaj u mor nga francezët dhe u përpunua. Domethënë Italia ka qenë djepi i gjithçkaje, prandaj që unë të zbrisja në Itali ishte që të prekja ëndrrën me duar. Dhe si shkoi historia jote në raport me profesionin e kam fjalën. Ste më rakontando un po la sua storia in Italia. Ma credo che tu lo conosci. Sì, lo conosco, sì. Momenti, raporti vetë me profesionin, sepse duket në njërë, oh, sukses në mbaruam, jo, kam përshtypjen që ka një rrugëtim. Si për saj përket krijimit të akademisë për raportit me baletin edhe raportit me muzikën. Nuk ka qenë thjesht. Zbritja jo në 5 shtator të vitet 90 në Rom, shënoi edhe një ndryshim rrënjësor në jetën time, edhe në jetën e Lolës. Pra, në avion hipëm një pianist solist i teatrit operas baletit dhe një soliste baletit e mirë fillë si Lola që me zbritin e tyre në Rom ndofta me thik prena të që ishte gjithë sakrifica e jetës dhe në atë moment. Por Lolën ishte vështirë natyrisht se ishte dhe 7 zan. Unë dhe të rova në momentin që zbritëm se nuk ishim asë një loj ndime. Shkuam në Itali dhe më kishim rep në bajmon 200-300 dolar me vete. Shqo që në momentin e zbritjes, mbaj mund aventurat e mija të gjetjes së strehimit në Romë. Nuk e mohoj, kam fjetur edhe në për garaje. Ishte tepër e vështirë, se të kishe me vete një bashkëshorte që kishte fëmin brënda në barkë, dhe ti ishe i pa fuqishëm në një bot që ti imaginoje komplet ndryshe. Sot në falë, se sot rënja ka kolaj me biletën shkone, diga, hotel, internet, me lekë të babit ose me... Me qëfar do, por ideja që me internet i din ku shkone, informohesh. Mendoni që në ato vite ishte e herët, ti shkone asë gjikundi. Dhe duhet sigurosh, dhe ndëko ke lënë, rehatisht, të pi pozicion social, dhe mbrinë në një aeroport, bo, që do bësh, 300 dolar. Nëjse, u përplasa me realitetin. Dhe të përplasësh me realitetin dhe të shofësh realisht se çfarë mund bësh, është komplet një gjë e kundërt me atë që ti mendonjë për para. Në Itali, fillimi im ka qenë braktisja pianos, e të bërit e çfarë do lloj pune për të sjellë diçka në shtëpi. Që nga ngarkim shkarkimi, barist, shtë të them rojtar nate në hotel, po ishim e fat si këthet historia, si rëtullohet gjërat. Unë zgjodhe që të quam Gjo Artit Fejzo, pra Gjovalini ishte gjithmona fërme, vetëm bas 10 ditës isha në Romë që bëjën punë nga më të rëndomtat. Mbrin babaj i Gjovalinit në aeroport e thot, "Të lutem, ajde me mërë në aeroport të më shoqërosh, se nuk jam shumë mirë me italishtën, edhe kam edhe disa gjera me vete që duat që të më ndihmosh." Takohemi të tre, shkojmë në Civitavecchia, në hotelin e një kushuriri të Bazilit,
Ati ishte një piano në cep salës. Unë shkoj ulem piano, filloj të luaj. Se edhe në lice, edhe në konservator isha nga këto armiqt, në thonjza. Që luanim fsheur azilit të bia, po gjërat e tjera. E fillova të luaja një dy këngë napolitane që njëja, me vesh, natyrisht se... Më kam armali për lollin, pra daj po shikojnë, falë, po shikojnë fotografit, sepse kam një orë edhe. Edhe përshëndes. E aty më afrohet pronari i hotelit, e më thotë, më falë, thotë, mund të të bëj një propozim, është, të lutem. Tha, ju ofroj, tha, 500 mili reta, tha. Dhe në atë kohë ishin shumë? Jo shumë. Më shtë i përëndia? Ishte pa rriqme për mua, dhe më 500 mili reta. Plus, tha, ju japë dhomën, tha, në katë në fundit, tha, në hotel, edhe ushqime në gjithë dhe gjithë tjere kene gratis. Dhe në hoteli ishte mbi shkëmbin, mbi det. Edhe romantik. Pianoja gjëre dhe tjera, dhe me thënë... Dhe këtu mori për mbarë, letë themi. Aty filloj komplet, dhe me thënë, ndryshoj rjedhen jeta ime. Nga pianisti klasik, dhe me thënë, vetëm në përmjet ti se zotëria, që që është Piero Trota, e që edhe koma, kishte bërë dhe aji njetën e ti piano barë. Dersa kështë arritur, do me thënë aty që të kryon të hotelet apo gjërët e tjerë njërën e ti. Më pa me interes, më mësoj, ishte aji që mësoli partiturat e para të këngëve napolitane, të viteve 60, viteve 70. Do me thënë, muzika që edhe sot në Itali është ajo që i ngelet gjithmonë kosë. Po, gjithmonë nuk desë. E që aty filluaj më tha... Pse nuk provon të këndosh? Fillot të këndosh një këngë. Nëse këtë të jatosh, asë dakord pianoja? Fillot të këndosh dy këngë, e aty fillova... Edhe unë të shofës, dhe me thonë, mirë, pas kam zë. Arrikam edhe unë të bëjt i shka. Nese, këto ishin provat e të kënduarat, unë kësha bërë dhe më për para, se me kitarë shkonim mas balerinave, dhe kur bënim ato ekskursionet e dajtit. Ato kapishe në përgërgjë, unë me gjithë kitarë si përgërgjë. Edhe kështu filloj, nëjse, ke pasur edhe fatën, dhe kështu filloj pas taj rrugtimi, sot keni një akademi, ku i bashkveproni të dy artet, si baletin, ku me stadion, po flasun e emrin tëndë, si baletin ashtu edhe muzikën. Natyrisht që është dashur punë. Dhe më vjen mirë në fakt që një shqiptar ja del tjetë i pavaru në një vënd të huaj, se të gjithë mund t'ja dalin, të punojnë, e marrin një rogët të në shpi, por fakti që ja del t'ja shi pavarur, natyrisht që është një gjë më tepër, është një gjë më shumë. Artit, kë vendose shpesh të kthehesh në Shqipëri, unë përsëritem shpesh, me aktivitete që i përkisnin këngës, pjesëmarrje në festivale, si kanë qënë këto kësime, sepse ti ndoshta mund t'a kuptosh dhe më mirë, nga hera që vjene, kthehesh, shkone, raportivit me muzikën që zhvillohet në Shqipëri, ndryshimet. Gjej gjithmonë ndryshime. Që herën e parë që u përballa, dhe më thënë, koncertimi parë në teatrin e operas, jo më si pianist, naturisht skena dhe holli i teatrit operas, më këshin një orë më tjetër petëk, me papion, me... Klasik. E këthet, Artidi në vitin 1993, bën një koncert 4 orë gjysëm, me instrumentist të tjerë shqiptarë, që do më umblodhë mas... disa vitesh, Gjergj Radoja, Gent Salillari. Ishim një formacion i bukur me dy piano, Arkoda. Piano gjata me bisht. Me bisht. U bë i koncert paka shumë si tishte si mbas kërkesave të spektatorve. Artit në luaj Let It Be, e ne fillonim programin me Let It Be. Në luaj Kesara, e ne fillonim me Kesara. Në luaj 4 ore gjusëm, koncert në teatrin e operas dhe të baletit. E dikush u qua nga sala, u afrua të afrë, mbas i marrua më shfaqen, ishte zyshe ime piano, sa një të taktari. Tha Artit, tha, lash pianist klasik, edhe mu këtheve këngëtar. Këtë transformim, si e gjenë vete në këtë transformim? Natyrisht që edukimi klasik është një bazë e jashtë zakonshme për këtë do dhe qëfar dolloj eksperimentimit më pasëm. Mund të thëmë që është themeli dhe tulla e shdoj klasikja, por në shdoj fushët, mendoj. Si në fushën e muzikës, si në fushën e baletit, si në fushën e pikturës, kush ka bazën klasike, mund të aventurojt në qëfar dolloj sfere tjetër. Nuk mund të ndodhe ndrysha me tjetërën. Dhe më dhe nga e kundët ta nuk mund të vishtet klasikja. Sepse klasikja ka të përdiqmen, ka
atë që është e përsëritshme, po në këtë studiove të lë. Domethënë pianoja. Ti nuk studion një ditë, është si ta lësh 7 ditë. Domethënë piano ty të lësh 7 ditë. Domethënë llogarit unë që kam lënë për 22 vjet, se sa më ka lënë pianoja mua. Në klasikën, në klasikën, klasikën për klasikën. Po, gjeta këtë mundësin tjetër që të marë emocionin në një rrugë tjetër, po shumë më njerëzore, më popullore, se kënga është shumë më popullore se në muzikë klasikë, natyrisht. Muzikë klasikë nuk është për gjithë, jo sepse të gjithë nuk e duan, po sepse nuk arrin dot ta kuptojnë. Kush është kush nuk është edukuar, mund ta dëgjoj një pjesë të Baut apo të Chopinit, thjesht e pëlqen si harmoni, si muzikë, po nuk arrin dot ta shpjegoj, po nuk e pati studiuar. Duhet art për ta dëgjuar dhe muzikën ose ta kuptuar muzikën. Artit, mund të kthehemi pak më pas, sepse po flisim për një edukim klasik, për edukimin në piano. Ti je rritur në një familje artistësh. Si ka qenë? Ti je, dhe nuk e qenë pranë muzikës. Ke qenë pranë kinemas, pranë krijimtari, pranë natyrisht arti, po një krijimtari që e përfshin edhe muzikën, por nuk është krejtësisht muzika. Mund të nisemi që aty ndoshta kështu do të kuptojmë se çfarë ka emetuar kjo rritja jote deri në artistin e sotëm, guximtar, gjithmonë sepse të ndryshohesh, të transformohesh, gjithmonë është do të thotë guxim edhe kurajon të jetë, paktën kjo është e vërtetuar nga eksperjenca botërore. Mund të them vetëm pak aty përpara se sa shkojmë tek aventurat e tua. Po të them kam një memorie vizive të fortë. Mbaj mend që në moshën 5 vjeç, 6 vjeç, 7 vjeç, kur isha mbas babit, se na merrte gjithmonë vete kur shkonte me xhirime. Mbaj mend që ke kapedanin në borsh, ato rrugicat, xhirimet, kishim një shtëpis druri, buz detit në borsh, mbi guralecet. Ishte edhe Eva Plumbi, kur xhironin, edhe ishte Eva ajo që futi ato nga cmijet e parat këngës italiane tek unë. Se kënonte, vënde pa vënde, Eva ishte si qunë, ishte harrakate. Ato, ngulitën momentime që adonë kur të rritën të bëhem si babi. Po ishte po ai babi, që natën mua për pare se të flinja, kishte një gramafon rus, me gjithë radio, edhe më vinte, më bajmë në orën 11 të natës, gjdo natë radio Tirana transmiton të muzikë klasike, nga orën 11 dhe në 12. Dhe me dhe unë, në orën 11 do të dëgjoja pa tjetër muzikën klasika që më vinte babi, në moshën 5 vjetë, 6 vjetë, 7 vjetë. Derë sa më kryoj tastirën e parë prej kartoni, e më tha, kjo është piano e jote. Ti do të fillosht të mësosh pianon. Fillot të mëson të doën, re, mi, fa, sol, la, si. Se babi përveç se është regjizor, skulptor, piktor, është dhe një muzikant i mirë. Luan kitarën, luan fizharmonikën. E që aty a i vendosi, tha, im birë, dhe bëhet pianist. Nuk do bëhet si unë. Dhe ti pastaj më pas e pëlqeve këtë zgjedhje të babit? Jo vetëm e pëlqeva, po fillova ta dashuroj. Natyrisht pas 4 viteve të para të shkollës fillore që janë vitet më të rënda, të themi. Se ty është në mentalitetin që ti duhet studiosh 4 orë, 5 orë, 6 orë në ditë. Të luhet futbollu. 6 orë në ditë. Të tjerët luanën me top 50 për jashtë. Lushin botash, hidhin shkopin latë. Ne se këto janë kujtime që të rinjtë e sotë mas e imaginojnë ndotë se qëfar ishim neve dikur. Topi 50 që është një top, i zi, midis topit futbolit edhe topit tenisit. Ome një matësi, diska aty në mes, po që i përnejtë... Që lindë të e fryrë, nuk e fryrë një ndotë. Nuk përnejtë, një lasti, po ishte shumë të kishe një top 50 që dhe të mund të luaj e të tjera të tjera. Po mund të ndërpesë... Të pris një këto dëshira, knajsi me shokët, ishte sakrificë. Nuk e diskutoj dhe si do mos në atë mosh. Do të ndërpesë vetëm për pak, se ka nevoj televizionin për një pausë. I lutëm. Që jemi pas pak. Mirë se u kthyet në Orkidea. Vazhdoj të kuriozoj mbi çfarë bën Artidi midis Shqipërisë dhe Italisë, midis aktiviteteve, edhe kuptoj që vazhdon të këtë kenë kurajo si familje për të krijuar, për të qenë gjithmonë me vizion, se nuk është çdo gjë, vjen një moment që nuk është çdo gjë e lidhur me materialin, që arrita në këtë pikë, bleva një shtëpi, vizionet e njerëzve dhe vizionet duhet të shkojnë shumë përtej kësaj, dhe lumturia gjen shumë përtej kësaj.
Dhe është më mirë kur të mirën materiale kemi edhe mundur ta kesh. Dhe nuk është gjithmonë motivi që çtim përpara, po ka edhe motive tjera, ka vizione, ndryshime të tjera të tjera. Kështu që nga topi 50 që jemi do të rrim vetëm pak dhe artisti pastaj bëhet pianist klasik, atë e kuptuam, gjithë aventurat edhe sot kthehesh shumë shpesh në Shqipëri, në gjitha dhe po të shikojmë edhe fotot, edhe pjesët e aktiviteteve të cilat ti ke marr pjesë, ke gjithmonë ndryshim luku, ndonjëherë mund të më ta quaj ekstravagant. Më pëlqen të ndryshoj. Kam qenë gjithmonë guximtar siç e thënë para, edhe në kohën e xhaxhit. Me ato kravatën e holl, domethënë që më thrisin kollare në bulevard sepse isha një në Tiranë, domethënë që lëvizte. Ka pëlqen gjithmonë të djesh një gjë që ti të ndryshe nga të tjerët. Ka qenë ja, dhe si mas fotografive, domethënë ke eksperimentuar me. Kam eksperimentuar gjithmonë, edhe më pëlqen gjithmonë të ndryshoj, domethënë mos jem po ai. Natyrisht, për këtë, Lolën e kam pasur pothuaj se gjithmonë kundër. Se Lola është për klasikën, është shenjë virgjëreshës, është racionale, duhet të tjesh brëndave norma. Unë i them, kjo është shpirtin tim, unë se nuk e ndrydh do. Po sepse jenit kundër të dhe jeni mbritur. Unë jam kanë, do më në shenjën e kancerit, edhe i lindur, do më në... Si e thonë italisht, kankro, ashendente, kankro. E me ashendente, kankro, po nuk i difare këto. Dhe me thënë, është shpirti lirë, është shpirti është shumë i dhënë mas familjes, të pak të në qëthonë ata që lezojnë shenjat. Nga këto gjëre, dhe me thënë, unë jam njësër gjithmonë, duke marë gjdo fillim, gjdo filles nga familja. Për shumë, dhe gjë e fundit që... Më ka bërë të futem edhe në fushën e prodhimit. Ishte që Lola dhe Alina, për shembo, vishtin puantet, vishtin papuqet, bodet. Ashtë një botë më vete objektesh, të kesh bështë në balerina. Bodet që përdorin për baletin, thoshin, sikur t'ishte këshu, sikur t'kishte edhe këta, pse kanë qepu këshu, pse... Thash, po unë sikur t'filloj të kryoj një linë baleti tonën, që ti përshtatet shkollës baletit. Ti përshtate atyre që studijen balet. Profesave të balerinë. Sepse në Itali, të themi, veshjet e baletit janë bërë mod. E duke u bërë mod, çmimet kanë shkuar në stratosferë. Dhe nuk mund dhe ti... Aje që ka një familje që ka 2 ose 3 fëmijë që studijen balet, fillon e gjenë vështirësin. Unë thash, ku mund të kryej? Unë isa drejtë Shangaj. Për të para 4 vjetë shkova në Kinë, eksperimentova disa fabrika, që meshin me këtë linjë prodhimi, i testuam për 2 vjetë prodhimet, edhe vendosëm të hedhim në treg linjën Aloart Ballet Shop, që dhe thot Alina, Lola, Artiti. Mertidi. Aloart. Edhe gjenë gjithmonë që mund të funksionoj edhe në gjuhë tjetër. Dhe tani më keni edhe këtë gjë në familje, pra. Është gjetur ajo sigla Aloart, pse mund tjetë Alina, Lola, Artit, po është edhe Alo, Art. Artit, mund të ndalim edhe në 2 momente, dhe kjo është ajo reja e fundit, ma më pëlqen që biseda jo nuk ka kronologi, shkojmë tutje, vim këtej, shkojmë tutje dhe vim pra tutej. Cilët janë, sepse pash dhe fotografi, në fakte nuk dëdoja ta undisja të rast, për të përmëndur, jo përmëndje më atësi, pa unë e di që nuk është kolaj, në një vënd të huaj të, jo të takoesh, por të bashkëpunosh, ose t'jesh i refit i pjesës të profesionale. Kjo gjërë nuk është e thjesht në një vënd, pra një përmëndje mansi. Nuk është e një shqiptari, apo ty në të rast të rritin, apo të ulen vlerat e tua, potenciali ytë, sepse ke takuar këtë njërës. Por, gjithësësi, e di nga që e di që rruga nuk është e lek, do të thotë që këto vlerat diku janë konfirmuar e janë afirmuar. E thash gjithë këtë, sepse ndë njërë... Ka si shenja më ndimësi e fakti, oh, kam qënë me filan, oh, jo, do të thotë që dikush e meriton, me pak fat, me pak mgullje, nuk e di se shfar tjetër, por kjo vlera, potenciali vlerës qëndronë. Përse të zdoja tisha snobe në këtë, përndaj, sqarova pyetjen. Cilat janë personalitetet ose momentet, të cilat ti ke quajtur si momentet bukura, artistike, plasë për pjesën italiane, pra, takimet ndryshme... Me ata që të ke fundin ndo njerë dhe një kemi menduar si e rëndur, o, kjo del vetëm në televizor, të një kanë druar kohët, por... Êshtë e vërtet. Italia, shiet si Itali, është një vënd i mrekulueshëm, është një vënd artë dashës, po mos të arrojmë se gjdoj huaj, në një vënd huaj, ngellet gjithmon i huaj.
E, është një gjë që pak më trishton. Që unë t'jemi huaj në Itali, edhe të filloj të ndjehem mysafir në Shqipëri. Të, kjo ishte pjesa tjetër e pyetjes. Ne po flasim si në shtëpi, prandaj kronologjia e pyetjeve apo përgjigjeve i te kalon ato kufijtë e skepticizmit. Në Itali jam njohur me shumë personalitete, duke filluar që nga Pippo Baudo, që nga Ron X, Jerry Lucio Dalla, artisti i mrekullueshëm. Shumë personalitete në fushën e baletit. Bashkëpunojmë sot me personalitetet larta, organizojmë prej 10 vjetësh festivalin e baletit në Korik, dhe më të në cilim, si që thot mjeshtri Renato Greco, në qovë se njerëzit nuk shkojnë më në teatr, ne e qojmë teatrin tek njerëzit. Dhe më të në kemi ndërtuar prej 10 vjetësh skenën Buzdetit, dhe bëjmë workshop dhe stage e baleti, leksionet hapura, bus rrugës, njerëzit kalojnë dhe shofin se si studiohet. Do me thënë, nuk është vetëm amici që balerinët kryojnë këshu. Për të kryuar 3 minuta koreografi, do të djersisësh. Natyrisht. Do të herësh djersën. Natyrisht. Sa erdi një dit, e mbaj mund si tani, erdi një dit një njëri moshuar, e tha, o njerëz, po lërinit pak të nga të këngën të maroj dhe i në fund, ju bërë një minuta e këteni prapë në fillim. Mua më vjen mirë që andi nuk ndodhë shpesh që bashkëpuntorë dhe bashkëshorët të jenë të lidur në bush me njëri tjetërin dhe më vjen mirë që të thua ne. Dhe më pëlqenë shumë, se kjo është arritje jo vetëm profesionale, për është si pas me e, të komplimentoj dhe ju komplimentoj të dyve bashkë për që keni gjetur të përbashkëtëm edhe flisni ne. është gjë e rrallë. Që të ta bashkosh egon bashkë me tjetëri në të gjitha kuptimet profesionale, rritje, vizione, shpresat e të artmes, dhe tuk e qënë dhe të dy artistë në njerë ndodhë, ndo njerë ndodhë edhe e kundur ta, që në këtë rast, jeni shëmbull shumë i mirë. Jemi mysafirë në Shqipëri, qëfar do të thotë kjo? Qëfar raporti keme, me ftesat, kur vinë, me gjykimet e para, para gjykim, nuk e di. Përveç se këtu që jenë shpi. Jo, unë jam shpi gjitha ndje ku shkoj, po... Nuk është më si për para. Nuk e ndje vetën më si për para, do më në që isha i mirë pritur edhe nga anë artistike. Do më thënë, gjevër që si këto 2-3 vjetët e fundit, sepse muzika shqiptarë është kryer shumë komerciale. E nuk e fajnë atyre që e marin muzikën, do më thënë që është populli, që është ardash si e por tjetëri. Është ndofta edhe faj i medjas, që ka shtyrë drejt një muzike që është shumë kalimtare. Që nuk mbetet. Nuk janë më ato këngë të dikush me të festivaleve, që ne e dëgjonim sot edhe nesër pëthuaj se 2/3 e popullësisë e këndonin. A gjethen e da fina se lëkundi, krau i një zogu në agim. Dëmën, e janë këngë që i rezistojnë historisë. Merë këngë të sot me shumë ndështë janë dikuar nga... Ritme të përzira Balkanase, gjenë buzukun grek, gjenë turqinizma, si i thonim në të kur. Po, orientale. Orientale. Kënga mirëfill shqiptare, dhe më thonë, kënga që ngellet, ose si shtote, miku im, kujtim prodani, kënga bio. Kënga e pa... E pa infektuar. Ka filluar të i mungoj skenës shqiptare. E ndofta edhe këngët që unë shkruaj se janë këngë me mesaj, do më thëmë, kanë një mesaj që artistët duhet të sjeli. Êshtë i rëndë, është i bukur, është i shumëtuar, por ne duhet të transmitojmë. Dhe kush e merë mesajin, duhet të ngellet. Pa ti e me idenë që nuk duhet tjeshtë jeshtë artist që përdorë të gjitha aftësit e tua për të komunikuar, duhet kjetë një mesaj, të martës dhe një mesaj, brënda, dhe në kjo është ajo që të preferon në përgjithësi? Në krijim të arin tënde, tani, po flasë për ty personalisht. Ndofta, nga që unë jetoj me malin e gjithmon, dhe me gjithmon me malin e këthimit. Ashtu? Gjithmon. Dhe me jam nga ata, në njëri dhe mund të qeshe të thotë, që e ka një qikë, ku shofë dhe një tarkë dursi, o tarkë tiranën, autostratët italianën, naturisht, ku në filloj bje burisë, bëj shenja, bëj...
për të përshëndetur, sepse ndjen gjithmonë atë mallin nga ke dal, nga ke ardhur. E ke gjithmonë mallin. Rrugicat, domethënë ku jemi rritur, rrugicat me kaldrona, me qepiç, ato shtëpitë dikushme. Se tash Tirana është transformuar aq shumë sa ka lagje që un humbem. Nuk arrit të orientohem. Po është gjithmonë malli i ngritjes e mes njerëzve kur ti thua mirëmëngjes, përshëndet me mirëmëngjes. Nuk thot buongiorno, nuk thot hello good morning. E kjo është ajo që domethënë më jep gjithmonë ngacmimin për të krijuar. E natyrisht këto janë gjithmonë mesazhet që edhe mua më prek, domethënë janë gjëra që më vrasin. Unë takoj një shqiptar tjetër, unë i flas shqip, ai më thet në italisht. Aha. Pse? Ne fëmijëve duhet të flasim me gjuhën që është e jona. Është një pasuri më shumë, një gjuhë është një pasuri më shumë. Natyrisht. Dakor, italianët e kanë për jashtë. Janë jashtë dhe flasin në çdo moment të flasin italianisht. Po shqip si flet do të jeni. Dhe kjo është e rëndësishme në fakt, sepse ndodhen ka shumë nipër që kthehen në Shqipëri nga prindërit emigrantë nuk flasin dot, nuk komunikojnë dot me gjyshërit e tyre. Dhe është për të përmendur, dhe është për të thënë dhe kur vjen nga një artist pastaj do të ishte më e thjeshtë për të shkuar tek publiku. Dhe muzika që më shumë preferon rritur në Itali, fal, klasike, Italia, Napoli, Amerikë, nga gjithë të ndikime, Domenico, kërkoj shumë falje që ne u zhytëm në kujtesa tona. Don't worry, non è un problema, e më vila. Kërkoj vërtet shumë ndjes, por gjithës si po flisim tra Italia e Albania. Si, ma. Kërkoj ndjes. Dhe, a ke gjetur të një linjë tënde, apo vazhdo në ndetë eksperimentosh përsa i përket stilit që do doje të pakën të digjoje, jo të kryoje, midis klasikës, italian, rokut, ekstravagancës tënde, dinamikës fizike, me cilën ti rrethohesh çdo ditë, dinamika fizike, natyrisht ka një reagim në krijimtarinë e çdo kujt, vizual, ndjesor, ritmik, kam përshtypjen që gjithë që ndodhë edhe në krijimtarinë tënde muzikore përsa i përket. Është një shtjellim i çdo gjëje, i rajes me mëngjesin, me drekën, me darkën, me mbasditën, me natën. E gjitha këto transmetohen në stilin tim. Jam gjithmonë në stilin e melodisë klasike. Domethënë është një pop shqiptar. Një pop shqiptar që unë vazhdoj të ruaj, domethënë që në fillimet e mia, domethënë kënga e parë që unë shkrueta dhe eksperimentova, ishte në vitin 83 në Gjirokastër, isha për stazh. Domethënë mbasi marova liceun nuk më dhanë drejtën të hyja në konservator. Më thanë që duhet bëjnë stash. Isha një element që duhesh arri edukuar, kështu që kriova këngën e parë, këngën e qytetit tim, Gjirokastër, që e këngën Petrit Lulo. Aty ishe fillimi. Pra artisti ka një evolucion muzikor që merë çdo gjë nga jeta. Me vjen mirë, edhe me vjen mirë. Kitarë, mikrofon, unë dhe më të kemi një dhurat, artisti, prezenca jote ishte dhurat për Orkidean edhe unë uroj që këtë këthim në Shqipëri ta kesh të mbarë edhe tjetë ogur për rikëthimet të tjera në raport me muzikën, sepse e di edhe më vjen mirë në fakt që ushimi jute, më vjen mirë kjo është personale, ushimi dhe frymëzimi jute është malli për Shqipërin, gjë që nuk e kam hasur shumë shpesh edhe po të pyesish ata që janë këtu, ndoshta do të thonë kundër tëmë, por njeri ju nuk ka nevojt krasovet me kërkënd, ka se cili rrugën e vetë. Po, falemderit. Dhe uroj që... Shri, Domenico, ka filluar mësë Shqipë, bërë në të dytë. Po, kupton kitarra, gracie, kupton të gjitha. Domenico, unë të falenderoj. Falemderit shumë dhe ti që ishe në Orkidea. Falenderoj shumë për misin. Për misin, për l'amicizia që keme Artidin edhe për muzikën që ju litë. Dhe doja shumë për para se të merja këtë dhuratën, të përshëndesja fort Lollën, arritjet e saj, vajzën të ndër, të juroj suksese të treve bashkë në rrugëtimin tuaj dhe gjithë shkaje që po bëni. Falemderit. Ju përshëndesim me një këngë atëre bashkë me Domenico. Falemderit ju. Paese mio, che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato. La noia, l'abbandono e niente, son la tua malattia.
paese mio, ti lascio, vado via. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto o forse niente, da domani si vedrà. E sarà, sarà quel che sarà. Amore mio, ti bacio sulla bocca, che fu la fonte del mio primo amore. Ti do l'appuntamento, dove e quando non lo so, ma so soltanto che ritornerò. Ma che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Soprattutto, o forse niente, da domani si vedrà. E sarà, sarà quel che sarà.